Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News 24, nderuar teleshikues. Sonte në Open do të flasim për disa ngjarje që kanë tronditur apo dhe shokuar opinionin publik. Do të flasim spari për atë që reporterët e Kronikon se kanë quajtur një ngjarje të paralajmëruar, vrasjen e Gentian Bejtas, një emër i njohur i botës së krimit, i cili është ekzekutuar me breshëri plumbash pas ditën e 15 marsit në banesën e tij në Fushkroj. Më pas të flasim për një histori tjetër tragjike, makabre, mund t'i vëmë horror, mund t'i vëmë shumë epitete tilla. Në Kruj, një 42 vjeçare hodhi në bregun e lumit të Tapizës foshin e saj të sapolindur. Ngjarja doli në dritë pasi ajo shkoi në spital, në gjendje të rënduar shëndetësore dhe atje mjekët zbuluan se ajo kishte kryer një lindje. Ajo tregoi para uniformave blu se kishte lindur një fosh, të cilën më pas e ka hedhur në lum, por sipas saj sepse ai ka lindur i vdekur. Gjithsesi deklaratat janë marrë me rezerva nga grupi hetimor, nuk dihet ende sepse për shembull bashkëshorti apo vajza e viktimës thonë që ne nuk e dinim që nëna jonë ishte shtatzan. Ka patur deklarata familjarë të cilët kanë bërë gjithmonë më tepër grupin hetimor të dyshojnë për këtë ngjarje. Në pjesën e fundit do diskutojmë për vendimet e dhëna sot nga gjykata e Tiranës për tre protagonistët e skandalit për 500 euro. Besoj ju kujtojt historia Alda Klosit, pastruse e saj që i vodhi 500 euro, të cilat ajo, me sa duket, nuk i e justifikoj kur burimin e atyre të ardhurave. Prezantoj me njëherë të tuarit e mërëve sotme, me mua është Elisabeta Imeraj, ish kërë prokurore Tiranës, mirë se erdhe prokurore Falenderit, mentor Kikia, gazetar, opinionist, më mbrëma. Më mbrëma. Gentian Romano, avokat, më mbrëma. Më mbrëma, Falenderit. Glidona Daci, gazetar, Klan News, më mbrëma. Mirë se erdhe gjithë. E filloj me gjarën e parë, vrasja e paralajmëruar e Bejtas dhe pistat e hetimit. Atentati i katërt të rezultoi fatal për Gentian Bejtjen, një emër i njohur për policinë dhe botën e krimit. Pas ditën e 15 marsit, teksa 43 vjeçari ndodhej në oborrin e banesës së tij në fshatin Larushk të Fushkrujes duke punuar në serr, persona të maskuar e kanë qelluar me breshëri plumbash Kalashnikovi. Autorët dyshohet të kenë qenë 4, 3 që kanë marrë pjesë në sulm, ndërsa tjetri i ka pritur në makinë. Mbi Bejtjen janë qelluar me 10 plumba, 30 prej të cilëve kanë rezultuar fatal dhe e kanë prekur në fytyrë trup duke i shkaktuar vdekjen e menjershme. Pasi u siguruan që Bejtja kishte ndërruar jetë, autorët u larguan nga vendngjarja me një mjet tip Forestra të bardhë, të cilën më pas e dogjën në fshatin Hasanaj. Në mjetin e shkrumbuar u gjetën edhe 4 kalashnikovët e përdorur për të eliminuar Bejtjen. Pista kryesore e vrasjes dyshohet të jetë hakmarrja, pasi në 8 vitet e fundit ky është atentati i katërt që kryhet ndaj Gentian Bejtas. Më i rëndi ishte ai korrikut që lan pasë që ju bën në banesë. Nga ngjarja në fjalë mbeti i vrarë kunati i tij, 29 vjeçar, dhe u plagosën dy djemtë e mitur të Bejtas. Dikur ish polic burgjesh, Bejtja ishte një personazh me shumë drithije, me konflikte të hapura me personazhe të njohur të botës së krimit që dikur i ka patur miq, si vëllezërit Valtere Durim Bami, si dhe Mariglen Haka. Bejtja është hetuar edhe për vrasjen e kryekomisarit Dritan Lamaj, pasi u akuzua se së bashku me Enver Stafukën kishin vjedhur makinën që u përdor në vrasje. Po ashtu ai ka qenë personi i fundit që ka takuar Stafukën, i cili u zhduk në vitin 2015 pas një gjurmë. Bejtja është marrë gjithashtu në pyetje lidhur me vrasjen e Ilias Çalit, i cili u ekzekutua në vitin 2022. Një tjetër ngjarje ku dyshohet se Bejtja mund të ketë qenë bashkëpunëtor është vrasja e Trefisht në Fushkruj në vitin 2022, por që në asnjë prej tyre autoritetet nuk kanë siguruar prova të mjaftueshme. Lidona, e fillojmë bashkë për raportimin dhe dinamikat e ngjarjes, por përpara kësaj, pse quhet kjo një vrasje paralajmëruar me dy fjalë? Për të me fjalë shumë të thjeshta, vetëm për shkak të 4 atentateve dhe ngjarjeve ku Gentian Bejtja është dyshuar se është i përfshirë për pleqet që kishte me disa nga personazhet më të fortë në zonën e Niklës dhe jo vetëm. Dhe prandaj kjo ishte një ngjarje paralajmëruar. Për të shpjeguar dhe një tjetër detaj sa i takon Gentian Bejtjas, lidhet edhe me faktin që nga atentati 2022-shit kur ajo plagos së bashku me Klodian Stafukën që pothuajse në një automjet së bashku, i është ofruar bashkëpunim nga ana e strukturave të policisë. Është kërkuar disa herë në atë periudhë, në atë kohë që ai të fliste dhe të tregonte. Spari
me kë kishte konfliktet, sepse në atë kohë u dyshua që ai ka parë shumë mirë se kush ishin autorët të cilët tentuan të bënin eliminimin e tij, dhe së dyti, edhe pas ngjarjes së korrikut, ai ka qëndruar në kërkim policor për gati një muaj, sepse hetuesit kërkonin dëshminë e tij për të bërë të mundur një farë forme zbulimin autorëve që i morën jetën kunatit të tij dhe i plagosën e dy fëmijët, ku sipas gjithë hetimeve të deri tanishme rezulton që ishte po Gentian Betja në shënjesër. Gentian Betja nuk pranoi të bashkëpunonte me autoritetet. Dhe të paktën sipas asaj që vet policia dyshon, prokuroria dyshon është që nëse Gentian Betja do të kishte folur, shumë ngjarje të cilat kanë ndodhur jo vetëm në zonën e fushkuqes, Niklës, edhe fshatrat përreth, por edhe ngjarje në qytete të tjera do të kishin marrë të paktën një dritje apo një dritje jeshile për të bërë të mundur zbardhjen e këtyre ngjarjeve, sepse ai dinte shumë gjëra. Pra praktikisht persona që ta eliminonin, për pos dyshimeve që Gentian Betja kishte spionuar apo kishte ndimuar në ekzekutimin e ose ndodhjen e disa ngjarjeve të rënda kriminale në atë zonë, po ashtu nga ana tjetër, një pal tjetër interesoi edhe për të mbyllur gojën përgjithmonë për të njëjtat motive që u dyshua edhe rrëmbimi dhe zhdukja e Enver Stafukës në 2015-ën që Gentian Betja kishte shok të ngushtë. Qartë, okay, këto ato që dinte i morën me vete e tani ndoshta shumë vonë për të folur për këtë, por flasim njerëz parë cilat janë të rejat nga grupi hetimor për autor dhe motivin e vrasjes. Eni, kjo do jetë një nga gjarët e cila do jetë pak më shumë e vështirë edhe për të pasur një pamje të qartë të dinamikës se si kanë lëvizur autorët e këtij krimi të rëndë, sepse ne kemi raportuar që ditët e para që momentin që për pak përpara se të ndodhte atentati, kemi pasur një fikje të dritës në të gjithë zonën. Në momentin disa minuta përpara dritat janë rikthyer, por DVR-t sipas specialistëve theksoi që do duhet disa kohë që të rindizeshin, të vjeshin në punë dhe kamerat të fillonin të punonin dhe të regjistronin. Pra disa nga kamerat, të cilat janë marrë nga ana e strukturave të policisë, rezulton që të kenë filmuar para dhe pas ngjarjes, por nuk kanë filmuar momentin e ngjarjes, për të parë se nga ka shkuar autorët. Për të bërë edhe një panoramë më të qartë, banesa ku po qëndronte Gentian Betja, banesa e prindërve dhe banesa e tij në një distancë prej gati 100 metra largësi mes njëra tjetrës. Çka do të thotë? Që autorët nuk mund të kenë qenë duke pritur përpara derës. Dikush i ka sinjalizuar për çdo lëvizje të tij të mundshme. Ndryshe nga ajo që thot babai, policia ka një tjetër pretendim. Babai thekson që Gentian Betja ka qëndruar edhe gjatë tyre kohëve në banesën e tij. Ndërkohë nga ana tjetër policia pretendon që ai nuk ka qenë në banesë dhe ka shkuar ose në orë të vona duke mos u pikasur nga askush, ose nuk i ka takuar familjarët. Pra ngjen një sër pyetjesh edhe në lidhje me këtë çështje. Babai vet paktën për atentatin e 2016-s edhe publikisht ka anatemuar durimbamin kur ju vendos ekskluziv të automjeti, dy persona të cilët e vendosin janë të dënuar me burg, por fajson durimbamin se të përfshin në këtë çështje duke pretenduar që Walter Bami ju ka rrëfyer këtë detaj. Ndërkohë që nga ana tjetër, emri i këtij personazhi lidhet edhe me shumë ngjarje të tjera dhe pistat janë të shtyra kudo. Janë pyetur të paktën 25 persona, vazhdojnë të pyeten ende persona të tjerë, janë thirrur të gjithë familjarët e personave ku është dyshuar që Gentian Betja ka pasur gisht. Që tek ngjarja e Ilias Çalit, janë pyetur familjarët e Ilias Çalit sepse në komunikimet e fundit të Ilias Çalit tek atentati që u bë te rrotullimi i Kasharit, kanë qenë pikërisht duke folur me Gentian Betën dhe në atë kohë policia dyshoi që mund të ishte ky personi që ka sinjalizuar. Janë pyetur të afërm të Martinave, sepse edhe në ngjarjen e Brilant Martinet është dyshuar që në atë kohë që Gentian Betja është personi i cili ka sinjalizuar sa i përket lëvizjes së Brilant Martinet në ditën ku bë ekzekutimin i tij në 17 korrik, që ishte pa automjetin e blinduar. Po ashtu është pyetur Marklen Haka, është pyetur Walter Bami, pra janë pyetur një serë personazhesh të njohur të botës së krimit në mënyrë për të pasur ndoshta një informacion apo një indicie. Deri në këtë moment që ne po flasim, hetimet janë thuajse zero, janë thuajse në vend numëro, sepse janë të pamundur për t'i lidhur personat apo duke qenë se është dhe një personazh që ka shumë problematika, ka shumë barra mbi supe, nuk din as hetuesit ku të përqendrohen, në cilën pistë të përqendrohen më tepër. Sepse në natën që ndodhi atentati, kemi pasur një kontroll në bazën e grupit të Ervis Martinajt, ku kërkoi me patjetër të zbuloj vendodhja Elion Hatos, sepse mund të dyshoja, po mund të ishte Elion Hatos. Okay. Për një nga personazhet që ka qenë shumë mik i ngushtë i Ervis Martinajt, që tek ngjarjet e 4 tetorit 2018. Tani, e siç e thatë edhe ju, vet Betja ka qenë përfshirë në shumë ngjarje kriminale. Është folur për kurrë i dënuar. Ka patur thuhej se kishte aftësi në përdorimin e antitankut dhe snajperit. Pa diskutim ka pasur aftësi shumë të mirë sepse karrierën e tij Gentian Betja pasi e shkëputur nga policia e Burgjeve, sipas informacioneve dhe strukturave të policisë, e ka nisur si vrasës me pagesë. Gjithmonë është dyshuar se kanë qenë personazh si vrasës me pagesë. Më pas duke bashkëpunuar me grupe të ndryshme kriminale,
fillimisht ka nisur me grupin e Durim Bamit, ku dy shoqëto u përçan dhe u përplasën pikërisht pas zhdukjes së Enver Stafukës, edhe pse nga ana tjetër sipas pamjeve të kamerave të sigurisë dhe po ashtu informacioneve që policia ka në rrugë operative të cilat do duhet konfirmohen edhe tek ngjarja e Enver Stafukës, Gentian Betja është personi i fundit që e ka atakuar. Është edhe pamje që ka publikuar Claudi tek emisioni në Shënjestër. Pra është personi i fundit që është takuar me Enver Stafukën përpara se të rëmbejë dhe të mos gjendet edhe sot e kësaj dite. Duke pasur kaq shumë histori përfshihesh në kaq shumë gjëra të rënda kriminale, pa diskutim që e bën edhe më të vështirë le të themi fokusin e hetimeve, por ka një gam shumë të gjerë ngjarjesh, të cilat ata janë fokusuar, përposa ngjarje po themi ngjarje të cilat ka pasur dyshime dhe shkërkuar marrja e deklarimeve të Gentian Betjes. Së mund të kemi edhe ngjarje të tjera ku as vetë policia nuk e di që Gentian Betja mund të jetë i përfshirë. Nuk e kanë përfshirë patjetër. Në botën e krimit informacioni që rrëmbimit Stafukës, mos gaboj apo jo. Po, ky është atentati i Stafukës ku Claudia ka publikuar në emision dhe po ta shikoni pak më përpara është pikërisht momenti kur Gentian Betja është me shokun e tij të ngushtë, sepse ata shohim mund të komentosh Glidona. Këtu është momenti kur Enver Stafukën e thrasin, pra që del nga lokali sepse këtu janë në lokal të gjithë. Po ti shikosh, është brenda ka qenë Durim Bami, ka qenë Gentian Betja, ja ku ke edhe Enver Stafukën edhe Ramazanin. Rraje më pas, pas largimit të Ramazanit, del nga lokali vetëm Ramazani Ergot me shpeci, del nga lokali e Enver Stafuka, cilin thuhet që ju bën një telefonat, po se kush e telefonoi dhe si e telefonoi, sepse dhe personat e tjerë që nga qenë në lokal, ndërkohë që Durim Bami e ka mohuar kategorikisht që të ketë lidhje me këtë ngjarje edhe pse është përfolur shumë dhe informacione që vijnë nga bota e nëndeshme. Thuaj që deri diku kanë pasur dieni, persona që kanë qenë me të në tavolinë kanë pasur dieni për rrëmbimin dhe zhdukjen e Enver Stafukës, i cili nuk është gjetur as sot e kësaj dite. Ju e përmendët pak më parë, pastaj do të pyes edhe për Haton, për fjalët që dolën në fundjavë, po rrim këtu, a ishte ai përfshirë në grupin e Ervis Martinaj dhe gjithashtu mund të ketë qenë pjesë e akmarrjes mes grupit Martinaj dhe kundërshtarëve të tij? Një nga pikat e ti më të forta, të paktën sipas dyshimeve që kanë policia deri më tani, është fakti që ai kishte një aftësi shumë të mirë për të bërë miq. Por asnjëherë nuk ishte i besueshëm. Pra, edhe ata të cilët rrinin me të, nuk është se ja kishin shumë besën për shkak të dyshimeve për të shkuarën e tij. Dhe për këtë arsye, merreshin me rezerva. Tek vrasja e Brilant Martinaj, të kam qenë po në emisionin e Klodit, kur e kam thënë që një nga persona që dyshohet që ka dhënë informacion atentatorve, ishte larguar jashtë vendit pa e përmendur emrin. Thash ka kërkuar azil në një vend të Bashkimit Evropian. Ai kërkoi azil në Norvegji, kërkoi azil në Suedi, por për shkak të shkuarës së tij kriminale, për shkak të dyshimeve që ishte përfshirë në ngjarje të rënda kriminale, asnjëri nga këto dy shtete nuk ja dha azilin. U tentua, siç e theksova edhe më herët, të bëj bashkëpunëtori i drejtësisë. Ju dhan të gjitha garancitë nga ana e shtetit shqiptar, policia, i thanë që ne minimalisht familjen, gnusën, dy fëmijët, prindit do t'i sigurojmë të gjitha. Vetëm bëu i penduar dhe na trego kush janë personat cilët janë përfshirë, sidomos në ngjarjet e 4 viteve të fundit që kanë tronditur patjetër vendin me atentate apo me ekzekutimi trefisht, ku në këtë ngjarje në vrasjes Brilant Martinaj ne kishim një person krejtësisht të pafajshëm, siç ishte Besmir Hoxha, i cili u vra vetëm sepse po shoqëronte Brilant Martinaj dhe Diklen Vatën. Ai nuk kishte asnjë lidhje me personat apo me rekorde kriminale, siç ishte i përfshirë asnjë ngjarje kriminale dhe u vra krejt rastësisht. Po ashtu, emri i Gentian Betjes është përmendur edhe tek atentati që u bë në gjatë 26 shtatorit 2019-s, kur u bë atentati Maraklenakës në derën e banesës së tij, ku u ekzekutua halla. Edhe në atë kohë thuaj që ishte pikërisht Gentian Betja i cili kishte treguar me detaje mënyrën se si mund të largohesh nga vendi ku ndodhet banesa e Maraklenakës. Sepse një njeri i jashtëm, një njeri që nuk është i zonës, edhe po të shkosh në atë zonë, ti e ke shumë të vështirë të orientohesh, të dalësh dhe të largohesh, duke përdorur rrugë dytësore apo rrugë të fsheta që mund të njohen vetëm banorët e zonës, nëse nuk je nga aty. Po të shkoj unë, dhe kur kam shkuar në momentet e para, unë nuk dija të orientohesha, nëse nuk do kisha dikë që të më shoqëronte, të më shpjegonte se ku është pia Martinakës, ku është pia Gentian Betjes, apo dhe personazheve të tjerë të botës së krimit. Në fundjavë doli lajmi se policia ishte pranë arrestimit të Elion Hato, si dyshuar ky për vrasjen e Betjes. Është saktë? Jo i dyshuar për vrasjen e Betjes. Kim të Elion Hatos, jo pranë arrestimin se i bie në kërkim. Kështu tha në mediat pak në fundjavë. Për ta shpjeguar edhe për sa i përket kësaj gjëje. Elion Hato është një personazh që kërkohet që të dosja metamorfoza, kërkohet nga prokuroria e posaçme, është i dyshuar edhe anatemuar edhe për ngjarjen e Dëmbosës ku mbi jetën banakerja, është shpallur në kërkim policor në atë kohë, ka dyshime që mund të jetë pikërisht ky person i cili tentoi të eliminonte Fation Muratin, por gjithsesi nuk ka një akuzë
zyrtare, dhe pra shkosa nuk ka një akuzë zyrtare, akuzat zyrtare ka vetëm tek çështja e metamorfozës e ngritura nga ana e SPAK-ut. Policia pati një informacion, pati një dyshim dhe shkoi për kontroll dhe kishte dyshime që automjeti i cili ishte pikërisht në pronësitë e Emiliano Ninës, përdorej nga Elion Hato, por nuk mundi të binte në gjurmët e tij dhe të bënte arrestimin e tij, edhe pse edhe për shkak të kohës apo për shkak edhe televizijës, mund të mos i mjaftonte koha që të ishte Elion Hato ndoshta ekzekutor apo të ketë marrë pjesë në ngjarje, por ka dyshime që është edhe kjo një nga pistat, pra grupi Ervis Martinez, i cili drejtohet aktualisht nga Elion Hato, mund të jetë një nga personat i cili mund të jetë i përfshirë, mund të jetë organizuar atentatin. Do rikthehemi për detajet të ngjarjes, sigurisht duhet të dëgjoj komentet e para të panelit. Prokurore, çfarë ju thotë të ngjarje? Tani, e parë në këndvështrimin personal dhe ardhjes së pasojës, është një personazh i cili ka gjetur vdekjen si rezultat i përfshirjes së tij të dyshuar në shumë ngjarje kriminale, duke filluar që nga viti 2013, pra është i dyshuar që nga vrasja e ish komisarit dhe ngjarjet e tjera të ndodhura me radhë. Çfarë e bën dhe çfarë na bën ne të shohim dhe të nënkuptojmë që e gjithë situata ka arritur si rezultat i një përplasjes së grupeve kriminale, të cilat kanë dashur që të vi pasoja dhe kanë marrë të gjitha masat e nevojshme që kjo pasojë të vi. Duke ju referuar edhe atentatet të ndodhur në 2022-shin. Po t'i referohemi detajeve dhe dinamikës së ngjarjes ku janë bërë me dije për opinionin publik tashmë që ka një fikje të dritave, pra janë marrë masat me detaje. Është studiuar, pra, është studiuar situata. Jo vetëm në rangun e studimit të zonës, por edhe krimit të kushteve të përshtatshme, pasi vrasja ka ndodhur në banesën e tij, çfarë do të thonë që gjithë lëvizja ka qenë e mirë studiuar. Dhe tashmë nuk e di nëse nga grupi hetimor apo e folur thjesht në rangun e burimeve që gazetarët kanë, siç e prezantoi dhe Glidona, është edhe fakti që nga ka ardhur dhe nga është marrë informacioni. Pra informacioni duhet të jetë vërtet ngushtësisht, pra i është dhënë nga individ të ngushtë dhe nga njerëz të afërt që kanë ditur. Duke patur parasysh personazhin në fjalë, viktimën e rastit dhe të radhës, i bie që edhe ky vet ka patur mundësinë të di dhe të parashikoj ardhin e këtyre pasojave për shkak të ngjarjeve të ndodhura në vite. Por, ajo që të bën përshtypje, jo vetëm për faktin që ka një përplasje të grupeve kriminale për çfarë do lloj motivi që ushin ato, për një shlyrje të një hesapi, për hesape të tjera të palara, pra le të themi që këto janë tjetër gjë, është zona në të cilin ka ndodhur ngjarja, që dëshmon për të disatën herë që një zonë e tillë mbetet nën kujdesin e posaçëm të grupeve kriminale dhe kur ata duan dhe tentojnë të realizojnë një ngjarje kriminale, arrin të bëjnë atë. Pra këto janë dy momentet kryesore për të diskutuar. Më pas se sa të vështirë do ta ketë grupi hetimor për të hetuar ngjarjen, është kjo lidhet me vështirësinë për mënyrën se si ka ndodhur e para dhe lidhet edhe me vështirësinë e profilit që prezanton viktima, që përfaqëson viktima. Pra është ajo që Glidona tha, a mundemi që të përcaktojmë ose grupi hetimor më saktë të përcaktojë se cili është grupi kriminal që i ndjeri viktima i përkiste. Se nëse do të kishim këtë format, pra kishin një siguri të plotë se me cilin grup kriminal ka qenë në veprim të paktën për vitet e fundit, atëherë do të orientoheshim në ngjarje të ndodhura dhe t'i lidhnim ngjarjet me njëra tjetrën. Okej, më pas do rikthehem edhe t'ju pyes, po nuk është momenti se si ka mundësi që prokuroria nuk e ka lidhur me asnjë nga këto ngjarje, ku ai mendohet se ka qenë protagonist. Pra, pavarësisht se dyshohet që ka marrë pjesë në krime, ka qenë vrasës me pagesë, ai për prokurorinë nuk u lidh asnjëherë me drejt për drejt, pra zyrtarisht në akuzë asnjë nga ngjarjet. Ka një arsye jo vetëm në këtë rast, por në shumë krime të këtij lloji, sapo ndodh një vrasje, befas qoftë nga policia dhe qoftë nga media në raportimet e tyre, renditën një listë gjatë krimësh kur ky dyshohet që ka patur gisht. Dhe pyetja e parë që bëjmë rëndom është kur u dikan të gjitha këto, pse nuk është vepruar. Problemi në këtë rast është që shteti nuk mund të veprojë mbi bazën e asaj që di fshati, por vepron mbi bazën e provave dhe ky lloj individi është i prirur që të mos kërkoj asnjëherë mbrojtjen dhe ndihmën e shtetit për
atë që i ka ndodhur apo dyshon që do t'i ndodh, sepse në kodin e tyre njerëzit e famshëm dhe të fortë të botës së krimit para pëlqejnë t'i lajnë vetë hesabet, ta bëjnë drejtësinë sipas mënyrës tyre. Mirë, mirë, drejtësia, ata kanë punën e tyre, drejtësia ku është? Sepse pra, ka qenë jetuar për vjetë makinës me cilën u vra komisari Didana Lajme, ka qenë prezent. Sepse hetimet asnjëherë kur vra hetimet asnjëherë nuk nxjerrin prova, sepse në mesin e këtyre njerëzve marrja apo të pandehur të penduarve apo sigurimi dëshmive është një gjë shumë e pakët. Shumë mundësia shumë e vogël për shkakun se në momentin kur dikush mëson se cili është personi, cili të rreth kriminali përket, guximi për të dëshmuar bëhet zero. Guximi për të dëshmuar apo për të hetuar? Për të dëshmuar së pari herë. Okay. Dhe në momentin kur edhe policia, edhe prokuroria gjenden përballë një muri të madh, gati-gati, pastaj unë shkojmë edhe këtë tjetër, guximi edhe për të hetuar më tej. Sepse këta njerëz kanë krijuar aty një enklav. Në momentin kur deri para pak vitesh futesh një eskort, një patrull policie, bëhesh lajm se patrulli i policisë po futet në Nikël. Është e njëjta legjendë sikur futet policia në Lazarat, ti kur e thuash bëhesh lajm se policia thjesht shkojnë në Lazarat. Dhe në këtë enklavën kriminale, njerëzit që jetojnë brenda saj gëzojnë një lloj imuniteti dhe ku depërtimi i shtetit është edhe më i vështirë. Qartë. Në një okay. investigim që më kam bërë para 3 vitesh, kam zbuluar që aty njerëz vrasës me pagesë, që s'kishin asnjë lidhje me fshatin, shkonin thjesht me në shtëpi me qira sepse gjendeshin më të mbrojtur në këtë lloj komuniteti ku ishin mësuar, kishte njerëzit të tillë. Po njerëzit mos flasin dhe ku depërtimi i policisë ishte shumë modest për shkakun se në momentin kur do hynte një polis në fshat, më njëherë gjithë ky komunitet kriminal do të informohej sepse përse ka ardhur ky. Pastaj vjen teknologjia e vrasjes, fiken dritat, digjen makinat, zhduket çdo lloj gjurme, çdo lloj prove dhe të vetmit që e din saktësisht dhe bëjnë drejtësinë sipas punës tyre janë po vetë soi këtyre. Ata e din kush i ka qelluar, e din kush i ka plagosur, nuk denoncojnë, nuk dëshmojnë, nuk japin shpjegime as policisë, prokurorisë në pritje për ta bërë drejtësinë sipas mënyrës tyre. Dhe vjen rradha për krimin e radhës, dhe vjen rradha për krimin e radhës dhe në këtë mënyrë qartë. Ngjarjet stivosen njëra pas tjetrës, ku të gjithë e din, por askush nuk përfundon në burg për mungesë provash. Pra, është problem hetimi, ka munges guximi për të tuar, pavarësisht. Shiko, më tepër se sa guximi për dëshmuar? Jo, më tepër se sa një problem hetimi, unë do ta quaj një problematik që lidhet me kontrollin e zonës. Është ajo që mentori tha që nga momenti që kjo zonë quhet një zonë komfort për vrasës me pagesë që tentojnë të marrin edhe shtëpi me qira dhe për t'u vendosur atje, në një farë mënyrë konsiderohet si një zonë që është kollaj më e kontrollueshme se sa nga këta individ se sa nga autoritetet shtetërore. Nuk besoj që jemi në kuadratin e mungesës së vullnetit për të hetuar. Vetë mënyra se si dinamika nga rasti konkret, për shembull, ky njeri ka qenë dyshuar për ngjarje kriminale, për prokurorinë ky nuk figuroi kurrë se ishte me prova diku prezant. Ndërkohë, ky njeri i janë bërë 4 atentate. I 4 të i mori jetën. I 4 të i mori jetën. Po, asnjëherë pranoi të dëshmonte se kush... Sepse dinamika në të cilat ka ndodhur se cila prej ngjarjeve ka qenë mirë studiuar dhe si e till pak hapësira ka lënë për të gjetur provat gati nga ana e organit të akuzës. Pra kjo duhet parë që në momentet fillestare, pra marrjes informacionit në bazë nga inspektorët e zonës, nga shërbimet inteligjente, pra le të themi të jetë një strukturë që mirë funksionon si një mekanizëm i tërë dhe që të arrin të ngjarë. Për mua që nga policia, gjykata, në çdo organ i zbatuar si përfshihet në këtë gjë, duket sikur kanë dështuar për të provuar nëse ky ka qenë apo jo në zonën. Ky subjekt nuk është arritur në ndonjëherë të mbledh akuzë, pra nuk është përballur me gjykatën. Gjithë këto ngjarje që glidona renditi dhe në fakt po pra, ndoshta janë bërë objekt bisede edhe në studio televizive, sidomos edhe në vitin 2022 me atentatin që ndodhi, është një subjekt i cili është dyshuar si përfshirë në disa ngjarje kriminale. Por për shkak të tipologjisë që përfaqësonte si profil dhe mënyrës se si qasej në organizimin kriminal,
kalon pak hapësira për të gjetur prova konkrete të përfshirjes së tij në këto hetim. Mendoni që edhe kjo ngjarje do mbetet pa autor, rikthehemi edhe një herë dinamikës. Ne shpresojmë që kjo ngjarje të mos mbetet pa autor. Ndoshta do dali edhe ndonjë i penduar apo bashkëpunëtor i drejtësisë që t'i japi një lloj drejtimi zbardhjes së kësaj ngjarje. Mirë, shpresa dese fundit, dakord po. Por jo, besojmë, nuk është pjesë e thjeshtë. Shpresojmë të organet dhe besojmë të organet e hetimit. Nuk e mendoj, realisht nuk e mendoj dhe nuk kam ndonjë, le të themi, nuk mund të kemi asnjëri prej nesh në një mendim që organet e hetimit nuk kanë vullnetin për hetuar. Këto lloj grupesh. Jo, nuk është vetëm çështje vullneti, është çështje frike apo çështje. Këto lloj krimi nuk janë personazhe të leta. Duarit brenda sojt mund t'i zbërthejnë, sepse tashmë konsulenca juridike edhe avokatëve. Po tani Sky nuk e përdorin më. Për momentin. Bën që këta të marrin masa për të mos lënë gjurmë. Ndërkohë, bashkëpunimi i komunitetit me policinë pa i fajsuar është absolutisht zero. Të mendosh tashi nëse në atë lokal ku ka ndodhur një ngjarje, kanë qenë dy banorë të zonës dhe ti mendon se këta mund të kenë kurajën për të dëshmuar duke ditur se kush janë protagonistët e ngjarjeve? Garancia që ofrohet nga ana tjetër për dëshminë që mund të jepet është bashkë me vdekjen, çdo përpjekje për ta menduar që këta mund të flasin. Nuk mund t'i thrasim ndërgjegjes qytetare që të na identifikojë autorin. Nuk ka ndërgjegje qytetare. Sa ndërgjegjes qytetare nuk i ofrojmë dot asgjë. Avokat Romano, në zonën e Fushkuqes dhe Fushkrujës, e tha më parë dhe Kikia, prokurorja, ka me 10 ngjarje kriminale, vrasje, plagosje, atentate. Rrëmbime, zhdukje, çfarë duash. Lidhja me policia lokale nuk ndot, e than kolegët pak më parë, përveç rëneas në ndonjë operacion. Si e shpjegon këtë gjë? Dhe si e shpjegon dhe si e komenton? Unë nuk mendoj që policia nuk ndot. Policia hyn, sepse policia qarkullon, policia patrullon, por a janë këto lëvizjet policisë të bazuara në operacione apo në plane pune të përditshme të komisariateve apo institucioneve të cilë zbatuese? Apo po themo se gjira mund bëhen? Atyre, ka një plan të mirë zbatimi nga ana e policisë shtetit. Aty ku dyshohet që ka grupe strukturuara kriminale, nuk vepron policia lokale ose policia e qarkut, por veprojnë forca speciale, pra veprojnë RENEA. Asnjëherë domethënë nuk bëhet ndërhyrje nëpërmjet policisë. Sidomos në zona kur dihet shkalla rrezikshmërisë për njerëz. Absolutisht, domethënë është e caktuar kjo, domethënë nëse do të bëhet një operacion ndaj grupeve strukturuara kriminale, pa diskutim që nuk veprojnë policia e zakonshme, le ta themi në thojza, por veprojnë gjithmonë efektivët e RENEA-s, pra ata që janë më të përgatitur dhe janë më të gatshëm për t'u përballur me elementë të krimit organizuar. Si shpjegohet që kjo zonë nuk u pastrua? Po nuk është vetëm kjo zonë. Po sidomos kjo zonë, dakord jam, aq po keq. Nuk është vetëm kjo zonë, ka dhe shumë zona të tjera. Po ka dhe shumë zona tjera ku gjithmonë ndërhyhet nëpërmjet RENEA-s, pra jo vetëm gjithmonë nëpërmjet policisë lokale. Është evidentuar që këtu policia nuk ka shumë efekt shmëri në veprimtarinë e saj, pa diskutim. Duhet bëhet një plan i pa diskutushum nga ana e drejtorisë policisë për të shtuar numrin e efektive, a ose për të shtuar kontrolet, apo për të shtuar veprimtarinë në këto zona të cilat konsiderohen me pullë të kuqe ose problematike, por kjo nuk na takon, neve i takon atyre për ta bërë një plan të këtillë. Ne thjesht e orientojmë ose e sugjerojmë janë ata që e realizojnë këtë veprimtari, por që ka veprimtari hetimore, vëzhgimi apo të natyrave të tjera të cilat kanë të bëjnë gjithmonë me hetimin, ka. Pastaj ndërhyrja bëhet nëpërmjet atyre që janë më të specializuar. Unë edhe për ngjarjen e Korrikut në këtë studio ta kam thënë, të dërgosh shefin më të mirë të komisariatit në zonën e Fushkrujes apo në postën policore, në zonën e Krujes apo në postën policore të Fushkrujes, nuk ka çfarë bën një shef komisariati nëse baza SPZ-të e zonës janë banor të asaj zone. Asnjëri prej tyre nuk guxon të flasë. Kemi parë një video ku njëri nga efektivët e policisë nderonte si urdhëron komandant Brilant Martinaj. Efektivi policisë me uniformë të policisë së shtetit i drejtoi me fjalën komandant Brilant Martinaj, një personazh i cili u dyshua dhe u hetua për vrasjen e ish policit Giulio Prela, edhe pse nuk arrit të vërtetojë më pas ai humbi jetën në një atentat. Kështu që në atë zonë duhet patjetër vullneti politik në mënyrë që shpërbëhet. Unë e kam thënë dhe vazhdoj ta them gjatë gjithë kohës.
zona e Niklës dhe Fushkuqes do prodhoi kriminalitet pa fund. Dhe ajo që unë shoh me shqetësim është që ti mendon se fëmijët e Gent janë mbetje, se cilat u plagosën në një atentat. Gjetën babain të shtirë dhe të bërë shosh nga plumbat. Nesër nuk do bëhen dhe nuk do ndjekin po të njëjtën rrugë. Nëse gjithmonë do lihen për të rritur. Praktikisht besoj do lihen për të rritur se nuk kam më interes të merrem me fëmijët e Gent janë mbetjes. Ata të cilët mendimi im personal është që ata të cilët kërkonin eliminimin e tij, kërkonin që të eliminonin dhe të fshinin çdo lloj lidhje me ngjarjet ku ai kishte informacion dhe dinte se kush janë të përfshirë. Kështu që me vrasjen e Gent janë mbetjes mbyllën një kapitull shumë të mirë të zbardhjes së ngjarjeve kriminale. Në momentin e parë ndiku ndodhi atentati i Korrikut, ne raportonim me gjithkohës që Gent janë mbetja nuk është larguar shumë nga zona e Niklës dhe Fushkuqes apo Larushkës, nga fshati ku ai jetonte, është në afërsi të Lezhës. Pra që Gent janë mbetja kishte shtrirë tentakula dhe po bashkëpunonte edhe me personazhe të tjerë të botës krimi që le të themi kryen veprimtarinë e tyre në zonën e Lezhës. Po ashtu nga ana tjetër pati një lloj informacioni të strukturave të policisë, informacioni i cili qarkullon në botën e krimit dhe në botën atë botën e nëndhëshme të tyre që kanë më shumë informacion se sa ne apo edhe vetë policia dhe prokuroria, sepse atje informacioni qarkullon më shpejt. Dyshoj që Gent janë mbetja kishte folur tek një grup kriminal që vepron në Lezhë për sa i përket disa ngjarjeve të vjetra, të ndodhura në vitet 2016-2017. Kishte treguar se kush ishin persona të cilët kishin kryer ato ekzekutime. Dhe ndoshta u bë dhe kjo një nga arsyet pse grupet e tjera kërkonin me këmbgulje eliminimin e tij fizik. Gent janë mbetja i shpëtoi atentatit të Korrikut vetëm sepse zbriti nga makina pak minuta përpara se të shkonte në shtëpi për shkak të një telefonate që u bë. Se në shënjesë të ati atentati a i ishte. Po, kemi skutuar dhe na, edhe kunati vetë. Edhe në Korik. Ndoshta vlen të sqarohet akoma në ngjarje. Sa vrasës kanë qënë, sepse thuhet që kanë qënë 4, diku thuhet 4, diku thuhet 3? Kanë qënë 4 persona. Si pas asaj që informacioneve që unë kam marrë nga policia, të paktën edhe në dëshmit që jam marrë para prake, thuhet që dy kanë qenë shoferi dhe pasagjeri i vendit par nuk kanë lëvizur nga automjeti, pra nga një Range Rover i bardh. Kanë qëndruar në automjet dhe të dy kanë qenë me Kalashnikov. Ndërkohë që nga ana tjetër kanë dalë dy pasagjerë të cilët kanë qenë në pjesën e pasme të makinës. Ka dëshmitar për ngjarjen? Ka informacione. Jo, ka dëshmitar të ka dhe persona që e kanë parë ngjarjen, por që nuk pranojnë të flasin për organet lizbatuese. Po nga kanë dalë këto informacione? Po ky ka dalë nga persona që janë në zonë, të cilët nuk pranojnë të flasin për organet lizbatuese. Dhe ne dim shumë mirë gazetarët. Domethënë është burime, janë burime të juaja. Preferoj më parë të flasin me gazetarët, sa të flasin me organet lizbatuese, sepse nuk e kam besën tek organet lizbatuese. Por këtë informacion që unë po e ndaj është edhe më shumë rëndësishme informacion. Është referimin, është edhe në referimin që ka bërë vetë policia. Çështja e besimit ndoshta mund të jetë një lloj mungese dëshire për të identifikuar edhe arritjen e dëshuar është dorë është frikë më. Është edhe profesori, ata kanë frikë të flasin. Ndërkohë nga ana tjetër, në një vend ku ekzekutimet është fjala e parë e sqarimit mes njerëzve që kanë problemet, si do të dalë njëri çfarë garanci e ka pra, për jetën e tij? Pra dy persona pasagjerë si që kanë dalë nga makina dhe me shumë lehtësi janë dy persona kanë drejtuar derës së oborit, dy tjerë kanë qenë në makinë. Janë afruar. Po për ta përshkruar pak më shumë se dhe si ngjarje, rruga kryesore ka lënë këtu, për të shkuar te shpjegën Gent janë mbetjes do dalësh nga rruga kryesore, futesh 300 metra dhe ti afrohesh drejt banesës tij. Çka do thotë që informacioni që ka dhënë personi i cili normalisht e ka shitur atë tek personat që ti le të kërkonin ta ekzekutoni, ka qenë shumë i sakt, sepse ata e kanë lënë të lëvizte nga shtëpia e prindërve sapo të hynte tek shtëpia e tij, pra ka rënë nga pjesa e pasme dhe është afruar portës kryesore, porta ka qenë e hapur. Kanë hapur direkt zjarr në drejtim të tij. Ka tentuar të largohet si direkt, me vrap. Nga dera e oborit kanë patur në serë. Për ta shpjeguar patjetër, po. Gent janë mbetja ka ardhur nga pjesa e pasme e banesës, ka dalë pra është afruar tek porta kryesore. Te porta e cila ishte e hapur, porta e banesës tij. Në momentin që ka afruar te porta kryesore, personat autorët kanë ardhur me shpejtësi me makinë, kanë zbërtur dhe kanë hapur zjarr. Ka tentuar të largohet, aty shpëtoi se i ka parë. Dhe ka tentuar të vrapoj. Ata e kanë ndjekur nga pas drejt në afërsitë të serës, e cila është në hyrje të pjesës së pasme të banesës, sepse normalisht nuk është mbi zjarrit të parë ose më saktë në këtë sulm të parë nuk e kanë plagosur dot. Nuk e kanë plagosur, por nuk kanë mundur ta ekzekutojnë dhe kanë qelluar në drejtim të tij derisa janë siguruar ai ka rënë
paktën sipas asaj që ato kanë parë me sy të lirë pashin e jetë në pjesën e hyrjes së serës dhe më pas janë larguar po me shpejtësi. Të paktën kjo është dinamika që hetuesit kanë ndërtuar deri në këto momente, por të thash, do të jenë, do të çojmë nëse do të ketë kamera sigurie në zonë, të cilat edhe mund t'ju jepen, edhe mund mos si jepen, por deri tani janë marrë pjesa më e madhe, ata thonë që momenti i ngjarjes nuk është i filmuar sepse edhe vetë banesa e agentja mbetjes ka kamera të sigurisë. Pra të gjithë banesat në zonën e Larushkës, Nikëlit, Fushkuqes, të gjitha shtëpiat aty kanë kamera sigurie sepse secili ruhet nga pjesa tjetër. Tani, pyetja sigurisht në këto kontekste është si shpjegohet që këta njerëz, pra autorët e ekzekutimit kanë luajtur kaq lehtë, kanë qenë kaq të saktë. Kur dihej ndërkohë vetë personi e dinte që po tentonin ta vrisnin, po tentonin të bënin një atentat. E vetme gjë që mund të them në këtë rast është ajo që edhe Elisabeta thaj që ka i pasur një informacion shumë të saktë për lëvizje që ai do të bënte. Ne kemi thënë gjithë kohës që ai nuk ndodhej në zonë, policia vetë thekson që ka shkuar dhe ka kërkuar disa herë sepse kërkonin me këmbgulje që të bini në kontakt me të dhe ta bëni të penduar të drejtësisë. Madje u di që është zhvilluar dhe një takim mes drejtorit të policisë Tiranës dhe babait të agentja mbetjes ku i është ofruar që të thrite i Getjani dhe të bëj i penduar i drejtësis dhe t'i epe i statusi dhe më pas do të merte policia të gjitha përsi për ruajtjen dhe sigurin e ti dhe nuk është pranuar. E ka thënë që nuk kam kontakt. Ndërkohë që në deklarime që ka thënë edhe në media, por edhe në polici theksonte që Getjani qëndronte në shtëpi. Nga ana tjetër është policia që thotë që ai nuk ka qenë në zonë, sepse ruaj dhe kishte frikë. Çka do thotë që personat të cilët kanë qenë shumë pranë tij e kanë shitur, ashtu siç ai ka shitur ose dyshohet që ka shitur njerëzit që i kishte afër vetes. A ju tratua nga njerëzit të ti më tafër? Shikjo, kjo është një rezultat... Po kur thoni më tafër, familjarë, se ku? Ndoshta ka pasur dhe personazhe të tjerë të cilët miq të tjerë të tij, të cilët e siguruan për këtë muaj, kjo është që ka rastin ndërmjet grupeve kriminale ku njëri grup është në rolin e sulmuesit dhe grupi tjetër ka qenë në rolin e mbrojtësit dhe këta që kanë qenë në rolin e sulmuesit normalisht që kanë marrë të gjitha masat e tyre për të ndjekur me detaje se si mund të arrijnë tek objektivi që është pikërisht pasojë ajo që janë operacione që kërkojnë financime në njerëz, në kohë, në para. Financim, kohë, para. Dikush do ruaj, do njoftojnë, do gjithkohë sepse realizimi i objektivit është absolutisht shumë i rëndësishëm për ta. Dikush shumë i afërt e ka shitur, se nga ana tjetër dikush e ka ndjekur, për shembull. Mund ta ketë ndjekur për ditë me radhë dhe ka sepse thoni që dikush e ka shitur, dikush shumë i afërt që nuk kuptoni familjar, sepse edhe në rastin e parë, kur bë atentati i Korrikut, personi i cili sinjalizoi që Gentian Betja hypi në automjet dhe u nis drejt banesës së tij, autorët më njëherë shkuan dhe qelluan dhe hapën zjarr në drejtim të automjetit. Ata sishin asgjë me kunatën e Gentian Betjas, ai ishte një djalë shumë i mirë, djalë që s'kishte lidhje fare me këtë histori. Dhe ata që qelluan nuk e pan personin që zbriti sepse të paktën sipas asaj që u tha edhe është edhe në dosjen e prokurorisë. Ramazan Sina ishte me kurrizë, nuk e pan që si ishte Gentian Betja. Informatori s'ka qenë profesionist. Praktikisht, informatori që dha informacioni që është ngritur nga lokali, deri për të shkuar tek banesa e Gentian Betjas, nuk e pa që Gentian Betja zbriti. Ose s'ka pasur kohë të bëjë një telefonat. Po, ose s'ka pasur kohë, po as nuk e ka parë që Gentian Betja ka zbritur nga automjeti. Në këtë rast, personi që ka ndjekur lëvizjet e tij ose personi që ka qenë shumë pranë tij dhe ka ditur çdo lëvizje që ai bën, ka qenë shumë i saktë. E kuptoj. Dhe... Këto janë dy variante, se s'ka variant tjetër, o shitur, ose është ndjekur në mënyrë perfekte nga ana e personave, autorve veprës penale, nëpërmjet informatorëve që ata kanë. Prokurore... Ky është një mekanizëm që gjithmonë vetëm në të lloj forme ndodh. Të lloj grupesh kriminale, sidomos në zona të tilla, nuk i besojnë informatorëve vendalia aty sepse ata njihen gjithë me njëri tjetrin. As informatorëve të rastësishëm. Unë besoj se vendalia një herë përveçse ka rrezik të konspiroj. Ai është absolutisht i pamundur për të ofruar si bashkëpunëtor sepse janë të gjithë në kuadrin e panikut aty. Ndërkohë që informatori i paguar profesionist për të bërë ndjekësin ka dhe janë pjesë të grupeve kriminale, se grupet kriminale ja kanë dalë tani të organizohen, të kenë logjistikë. Nuk mund të shkojë dot një fytyrë re në atë zonë. Absolutisht ja. Nuk shkon dot. Jo, varet në çfarë do të vështrimë është para vështirë për të bërë një çështje tjetër në momentin e vëzhgimit. Në momentin që banorët e zonës apo persona të cilët merren me ruajtjen e zonës konstatojnë fytyra të reja, njerëz të rinj, automatikisht bësh pjesë e vëzhgimit nga objekti i skanuar nga banorët e zonës. Kështu që është shumë e vështirë që atje të futen informator të rinj.
Që këto pista janë shumë. Megjithatë, dhe pista më falni, dhe pista kryesore, nëse domethënë që pa diskutim policia po e ndjek, pista kryesore është ulja e dritave. Patjetër. Që ka ulja e dritave, duhet konstatohet që a ka qenë e rastësishme apo e organizuar. Nëse do të vërtetohet që është organizuar. Sa ka qenë rrezja? Që aty ke gjithë zona. Ka qenë gjithë zona pa dritë. E keni rrugën e shkallë shumë e gjerë situatës. Patjetër, që ka qenë gjithë zona sepse ky është ajo që në far forma e ka bërë edhe më të vështirë ndjekjen e dinamikës së vizës së autorëve. Janë marrë në pyetje profesorë ja, SOS. Në momentin hetimet e policisë janë fokusuar vetëm tek pjesa e zonës aty, pra për të mbledhur sa më shumë informacion nga zona, sepse nuk është vetëm informacion që do thritë dikush dhe do japi deklarime, se momenti që e thret për dhënë deklarime askush nuk të thot asgjë në atë zonë. Por nga ana tjetër po punohet edhe me informacione të cilat vijnë në rrugë operative, sepse as Marken Haka, as Walter Bami dhe as asnjëri nga këto personazhet e famshëm me cilët ku kishte konflikte nuk ka dalë për të qelluar vetë, sepse dihet që gjëja e parë po ndodhi një zonë, po ndodhi një vrasje, me kë ka konflikte ka ta do shkojnë të parë. Ka nevojë të bëhet edhe për, nëse nuk vrasin vet, janë persona të tjerë të cilët kanë bërë ekzekutimin. Do pyetën të gjithë me pagesë, kanë qenë vrasës me pagesë mendon? Nga dinamika? Shiko, nga dinamika e ngjarjes nuk mendoj që kanë qenë vrasës me pagesë, ata mund të kenë në organizimin e tyre të strukturimit si grup, kanë edhe përcaktimin e roleve dhe i kanë të ndara. Unë besoj që në dinamika e ngjarjes na tregon që jo vetëm përkushtimi, po le të themi këmbgulja në vite që të realizohet pasoja, të jep të mendosh dhe të krijon idenë që jemi përballë fakti që ka patur një mirë organizim të gjithë dhe një pasoj të dëshiruar me se zbën. Pra kjo pasoja duhet të vinte. Dhe si rezultati kësaj nuk mund të besohe një grupi që paguhen si të tillë, por janë individ të cilët të interesuar drejt për drejt. Gëzojnë besimin e veprimeve që do kryen për të sjellë pasojë. Kan pas vrasës si brenda grupit. Dinamika ngjarjes tregon që edhe sikur vrasës ka individ të cilët janë të përfshirë në ndarje dhe që janë brenda aktivitetit nga jashtë. Shoferi ka qenë patjetër i zonës. Sepse që të lëvizësh me aq shpejtësi të qarkullosh, do të ish rrugica, do të ish rrugët dhe ti nuk mund të futesh në zonë ashtu si sa degenti. Ne kemi vajtur edhe si gazetar, edhe ata të vëzhgojnë dhe të skanojnë, edhe ditën, në darkë nuk ka shans të shkosh dhe të futesh në zonë, qofse nuk ke një person të zonës që të shoqëron. E kuptoj. Nuk ndodh kurrë që ti të futesh edhe gjatë ditës prokurore, në zonë, ose jetë me policinë, ose bëjë një dronë. Gjithësi, 30 plumba në trup, ndërkohë që janë shkreur rreth 50. Pra, 30 plumba nuk janë brasë në pagesë, është mesazh. Jo. Siguri i përta. Do me thënë që pasoja duhet të ishte pa tjetër e pa diskutushme, eliminim. Kjo ka të bëjmë me këtë, ka të bëjmë me qëllimin. Nuk ka lidhje pra dyshim të disa herëshëm, pra sepse u përsëri disa herë atentati ndaj subjektit në fjalë dhe duhej që të ishte e mbaruar si punë dhe të quaj se është mbyllur si punë. Kjo ka lidhje vetëm me këtë, pra me qartësinë që detyra që mora përsipër për të kryer. Kjo ka lidhje vetëm me objektivin konkret. Pastaj duhet të jemi mësuar të themi që të dëgjojmë të klishen që krimi organizuar një hap përpara policisë, një hap përpara po këtu tashmë nuk e di sa hapa përpara janë bërë, se po të shikosh ngjarjet kriminale, këto janë bërë si filma Netflix të gjitha. Janë në perfeksion të qepura, të studiuara, të organizuara. Një hap gjithmonë përpara. Po pse është një hap? Po prit, ku një hap? Një hap gjithmonë përpara. Pse një hap? Pse u dy përshëndetje nga ngjarje në ngjarje? Pse u dy përshëndetje? Sepse shikom. Unë mendoj që është më shumë se një, se ishte një sekond, po ishte vetëm një, po ishte vetëm një, do ta kishin zbuluar që ka atentati dhe se u vra më kot një njerëz tjetër. Ma lejo që ta analizoj. Është katër hapa, janë bërë katër atentate aty. Është katër hapa përpara. Disa herë kemi dhe nuk është zbuluar asgjë. Disa herë kemi diskutuar. Atë 2016 ka dy të arrestuar për këtë. I vetëm i 2016 është zbarë. Kemi diskutuar disa herë për këtë. Për këtë fenomen, pra, për fenomenin e parandalimit të kryerjes veprës penale. Do të thonë që punohet goxha shumë nga ana e policisë që të parandalohen kryerja e veprave penale të kësaj natyre, por që realisht kushdo specialisti më i mirë mund ta thotë që është e vështirë, sepse këto nuk janë ngjarje të rastësishme, por janë ngjarje të organizuara. Dhe që të parandalosh një ngjarje të organizuar, duhet një
hetim, një organizim i asaj forme nga ana e policisë, përgjimet, vëzhgimet, ndjekjet nga mbrapa. Çiko, e cila fillon mbi kontrollin mbi zonën fillimisht. Pra ne kemi shumë të organizuar krimin, por nuk kemi shumë të organizuar policinë, po thua. Ne dim shumë mirë që atje policia nuk është shumë e organizuar. Ka polici, po ka më tepër për të ruajtur ato qytetarët e thjeshtë se sa krimi organizuar, bandat e trafiqeve. Normalisht janë në çdo vend bërrinke, bërrinke krimi para policisë, sepse kemi siç e tha Glidona, pra Glidona e sqaroi komplet gjithë situatën se çfarë ka ndodhur. Dhe ky sqarim nuk është se Glidona e hamendson, pra e merr nga një burim informacioni zyrtar që vjen nga policia e shtetit. Pra policia e shtetit e ka këshyrur vendin e ngjarjes, ka arritur që ta kuptojë se çfarë ka ndodhur dhe policia e shtetit pa diskutim edhe di off records, e di ose ka 2 ose 3 variante se çfarë mund të ketë ndodhur dhe kush e ka realizuar veprën penale. Por për të arritur tek autorët e veprës penale, duhet ajo që është me domosdoshmja, prova. Po nuk e patë këtë provën, pra prova në kuptim të ligjit, jo provën në kuptim që vajtëm neve gjithëm gëzhojat edhe e dim neve tash se kush e ka bërë. Pra këto gëzhoja do t'i nënshtrohen analizimit tyre, do bëhen aktet e ekspertimit, do shikohet a mund të gjendet. Ka pasur kohë sa vjet ka që bëhen atentatet këtë zonë? Ka 2016, por ka një problem e ka pasur 2016-2023, ka pasur 7 vjet që të në momentin kur vet personi refuzon të bashkëpunojë, është e vështirë ta gjesh provën. Emi, vetëm një detaj. Ajo prova të çon në gjykat. Eni vetëm diçka. Nuk të çon mendimi ose opinioni i gjatë për të cilat policia e ka ose prokuroria kanë informacione të sigurta. Kanë informacione se kush mund jenë personat, si mund jetë realizuar, i din tashmë për një pjesë tyre që janë skeduar, edhe mënyrën e veprimit, edhe pikat e forta dhe pikat e dobta të tyre. Problemi ndodh tek provat fizike, që momentin që ai ty të vjen me një automjet me të vjedhur, me targa të vjedhura. Po ashtu nga ana tjetër digjet automjeti, digjen armët i lë pa aty sepse ato armë janë po ashtu të vjedhura apo me numra të fshirë apo të ndryshuar që mos të identifikosh dhe mos mundesh të gjesh. Kjo përdon ato që është krimi organizuar, pra mirë organizimi i gjithë kjo situata është e pa konsulencë juridike sot këtu. Ështuese e pa mundur për të bërë të mundur zbulimin e autorëve. Absolutisht. Po policia është emancipuar. Po çfarë jemi duke jemi duke pranuar faktin që është emancipuar. Krimi organizuar do të ndodhë zonë shtatën, bandat kriminale fillojnë të konsultojnë avokat. Kur i keni në mbrojtje personazhe të tillë, sepse janë mësuar, disa prej tyre kanë hyrë nga Dal Gaburgu me 10 herë. Avokatet e pasën fajin. Jo, jo, sem që avokatet e kanë fajin, po sem që kanë dhe informacionet. Po sem që kanë dhe informacionet. Janë për balë dhe me prokurorë, janë për bolë, po që keni këto avokatet hetues. Janë mësuar dhe ata si të mbrojnë avokat, din nga një rikrim të këtitri kanë arritur të sofistikohen dhe në këtë pikë. Ideja është kjo quhet evoluim. Kanë informacion juridik, avokatë siguroj që kanë informacion juridik shumë. Po pa diskutim se informacion juridik ti dhe mund ta lexosh, jo vetëm ta marrësh nga avokati. Jam mësuar avokat. Okej. Edhe trajnuar mirë. Okej. Mos ta bëm kishë, lutem. Po thoja që është ndryshe që ta di gjithë fshati se kush janë kriminalët. Dhe është ndryshe ti marrësh të kriminalit të çosh në gjykatë sepse këto avokatët që janë, që të nesër do të rrëzojnë akuzën dhe thotë që thot fshati që ky është vrasës. Avokati këtë punë ka. Dakor, mos po s'po e parajgjykoj, po them. Avokati këtë punë ka më të mbroj klientin. Dakor, nuk po e gjykoj, po them. Po them se ku mund të çedoj historia. Nëse s'ka. Po shfaq avokati për të gjetur komunitetin e vrasës. Po thotë që avokati i institucionit nuk gjen dot prova. Shiko. Nuk është fajë avokatit. Po nuk po themi që është fajë avokatit. Dakor, dakor, e kuptojun atë që do të thonë. Unë po them që po merri me sistemin ndërsi, jo me avokatin. Nëse këta njerëzit ke kafja fshatit, nuk shkojnë në gjykat për të dëshmuar që ky është autori i krimit, po thjesht flasin aty pësh me njëri tjetrin dhe i marrin gazetarët, i hedhin nëpër media, kjo gjë nuk prodhon dot. Hetim dhe nuk prodhon drejtësi. Por sistemi ndërsi. Jo më kotë thash që e din të gjithë, askush nuk dënohet dhe drejtësinë këta e bëjnë vetë. Okay. Dhe në fund ne listojmë veprat penale apo krimet për cilët ky dyshohet dhe ata eliminojnë njëri tjetrin në kushtet kur drejtësia nuk prodhon dot prova për këta. Sepse është e pamundur për shkak të djegjes makinës, djegjes së armës, djegjes së dorezave nëse ka patur, zhdukje së kamerave, fikjes së dritave,
historia mbaron. Po pra, vetëm që gjithë ky mekanizëm siç është shfrytzuar nga krimi i organizuar që fillon me një plan të mirëfillt, fikjes së dritave, gjetjes së makinës, vjedhjes së saj, heqjes së targave tjera me radhë, duhet të funksionojë në rang institucional. Të merret informacioni në bazë, kanë mënyrën dhe burimet, të kalohet të SPZ-t e zonës, të kalohet të policia, të kalohet të tjera mëra. Pra, kjo është procesi, në një parë mënyrë, duke thënë është vështirë, një minutë, duke thënë është vështirë, vështirë, po theme që okej, do fitoj krimi organizuar, për balë policisë është vështirë. Dhe, nëse është vështirë që në atë zonë, të operohet me bandë, nuk me dojtë jemi më jëmë policia, mund të kemi policia të cilët nuk janë të asaj zonë, të zonë të tjera. Duhet marrë një plan masash. Në temi prokuroria e jurisdikcionit. Tu është problemi. Spani, pra, kushdo që tjetër, drejtësi shqiptare është ajo. Dakor. Është grupi strukturuar kriminal. Më duhet kanë publicitet. Më duhet kanë publicitet. Ngjarja tjetër është ngjarje sa s'kemi zhdukur avokatin nga qarkulli. Jo, jo, akoma. Publicitet. Publicitet.